E, Camp Nou, po ndërtohet Camp Nou, dhe me qenë se fitoi Interi mram, erdha të vizitoj Camp Nou, shikojni pak, po ndërtohet, po bëhet gjigant, ndërkohë Barcelona po luan në një kështu stadium krejt tjetër, por ajo që më boni përshtypje është që me të vërtetë po ndërtohet dhe është një kaos total nga makineritë e kështu me radhë, por ama pjesa tjetër, pjesa turistike e Camp Nou është aktive, pra muzeu, Barcelona Shop e kështu me radhë. Pra din me i shit ca gjona, jo si neve që kur ndërtojmë diçka shkatërrojmë çdo gjë rreth e rrotull. Këta jo. Pra, mër miq, duke festu pra fitoren e Interit, ku? Në Camp Nou, Barcelonë. Ja këtu, mbrapa këtyre mureve, mbrapa këtyre mureve. Ciao.